أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد, falënderimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Krijuesit të gjithësisë. Pasha shpëtimi dhe salavatet të qofshin mbi të dashurin tonë Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vllazë musliman, nëse e shikojmë këtë botë, këtë që e shohim, po edhe mbrenda kësaj bote që nuk shohim, apo ngrisim sytë për pjetë në qiell, dhe të shohim se asgjë nuk është krijuar së koti, që e thëjmë të ne badjavë. Çdo gjë që neve shohim e që nuk e shohim, e ka një detyrë, e ka një rol në këtë botë. Po ma parasysh se neve arim apo nuk arim t'i kuptojmë neve detyrat e se cilës krijes që Allahu Gjellëshanuhu ka kriju. Allahu Gjellëshanuhu mas mirë t'i nga tregon në Kur'an se asgjë në këtë botë nuk është krijuar koti, po se cila e ka një detyr. Në surët Sad, Allahu Gjellëshanuhu në jetin 27 në thotë kështu: wa ma khalaqna s-samaa wal arda wa ma baynahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar. Nuk e kemi krijuar ne qiell dhe tokën së koti, kështu kanë menduar ata të cilët s'kan besu. Mjerë për ata, mjerë për ata, ku do shkojnë nga zjarri i gjehnemit. Pra, ajo shka neve shofim dhe nuk shofim, se cila ka një rol, një detyr. Por, gjithmonë këtë botën tonë që e kemi, kemi dy tabore. A i hakit, edhe i batilit, i kotës. Ata të hakut që e kanë kuptuar drejt, kur shofin këto krijesa të Allahu Gjellëshanuhu, nuk thonë tjetër vetëm se o Zot, me të vërtet këto gjëra që pishofim ne nuk i krijuar së koti. Alladhina yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard. Pra muslimani besimtari është ai cili nalët mediton, mendon në ato që Allahu Gjellëshanuhu ka krijuar, qiejt dhe tokën. Nga ajo që shofin ata dhe mahnitën, thojnë: Rabbena ma khalaqta hadha batila. Zoti ynë, këta nuk e krijove kot. Dhe kjo bete e mirënjohës, mirënjohjes dhe mohimit vazhdon deri në ditë gjykimit. Një grup që janë mirënjohës ndaj Allahu Gjellëshanu për këto të mira, për këto që i shofin, dhe një grupi cili edhe pse i shofin, i mohojnë. Allahu Gjellëshanu hu gjithmon thirë mendjen e njerit për të meditu, të menduar. Jo të ndari me aty ku na kanë lanë tjertë, të parë, të anë, të avancohemi, të hecim, të ngritemi. Prandaj shumë ajete kuranore i shofim ku Allahu Gjellëshanuhu na thot: e felatet e fekkarun, as po mendoni, e felat e akilun, as po logikoni. Se Kurani ka ardhë për mendje shëndosha, nuk ka ardhë për ata që janë smur mentalisht. Bile kjo fjale Allahu Gjellëshanuhu ata nuk i kap, ata janë të falur të Allahu Gjellëshanuhu për shkak se kujti folish. Prandaj Allahu Gjellëshanuhu për të arritur të vërteta, kështu i nxit njerëzimin. Edhe në shumë ajete kuranore Allahu Gjellëshanuhu tregon për krijimet e veta ku thot:
صنع الله الذي أتقن كل شيء. Krijimi Allahu Gjellëshanuhu që përsos i gjithë gjanë. Kur marim shofim neve një njëri që ka zbulu diçka edhe ka bot bukur, mahnitim nga jo qka dora insanit e njëri të ka ban. Kurse gjithë dit i kemi krijesat e Allahu Gjellëshanuhu në shërbim tonin edhe nuk ndalimi njëher mi thonën Allah shka paske kriju, ose mi thonë masha Allah shka ka kriju Allahu Gjellëshanuhu, po mahnitemi për gjërat cilat njerëzit kanë arrit dete ajo duke mësu, kopju, merë për ati, merë për këti, kam rritë të kja. Dhe nuk shuditemi në tonë shka Allahu Gjellëshanuhu ka krijuar prej asë gjëje, dhe i ka mjaftu Allahu Gjellëshanuhu mi thonë një gjëje bëhu, kun feje kun, edhe ajo të bëhet. Por ndalimi nga jo shka ne kemi bëhë. Po si që shoftë Allahu Gjellëshanuhu edhe në jetë të tjera të Kur'anit në nëzit neve, edhe më tutje. Ti shofim gjërat që në rëthojnë, ti studiojmë ato dhe shofim se nuk jem këtë. Por se cila pe e lunë një detyr, e ka një detyr, pe e kry një detyr. Surat el Mulk, ajeti 3, Allah Gjellëshanu në thëtë kështu, e ledhi khalaka seba semavatin tibaka, është aj, pra Allah Gjellëshanu, që krijoj qijet, kate, me kate, seba semavat, shtatë kate, ma të rafi i khalkir rahmanimin të favot, dhe kuj drejton sytë, në to krijesa nuk shena i kontrast, nuk shena i kundështim. Mande Allahu Gjellëshanu për me vërtetu këta dhe ma shumë, fërgje il besara, hel tëra min futur. Këthe e prap shikimin tëndë, njëre pae. Po kur nuk është shikimi parë, sigur sa i dyti e i treti kur nalim mendojmë. Unë të cish rrugës shofish diçka, po, si a vesh mendjen fortë. E sa njeri është në këtë botë, çdo ditë djeli që lindë, vese me thonë, subhanallah, e me pa madhnina Allah Gjellëshanuhu, po absolutisht asë sheshe që delë bile. Se? Mendjen e ka tjetër ka. Andaj e kjo është ajë shikim, që neve i vrojtojmë sendet i shofim, pra i shofim pa i vrojtu si shduhet. E Allah Gjellëshanuhu po thotë, këthe dhe njerë shikimin tënë, shiko apo shendo një qarje. Pra në këtë krim të Allah Gjellëshanuhu, apo shojmë nëjë aksident, nëjë të lovi, apo shofim dë një halakam, gjitha këto krijesat mdhaja, të janë njës pëj djelit, ato shke i shofim pëj ujëve, shka si shofim. Fërgje il besara, hel tëra min futur. Këthe shikimin të ndë dhe njëherë, këshyra apo shen do një qarin, do një defekt nga jeshka ka kryuar Allahu Gjellëshanuhu. Por veshë Allahu Gjellëshanuhu në thirë, shikojmë lartë anë. Ndështë ato jënë të parishme për njërjun, sa do të qembrin aj? Pe shofim, nëse kanë shkun dhejnë hon, aty kanë bet, po ku ma të tje? A thu këtë gjithësi përfundon aty? Apo ka akoma ma të tje me shkue? Por, njëri dhe këtu mund me shku. Po janë gjëra tjera cilat mund t'i arri. Ato janë me ta në tokë, poshtë. Prandaj Allahu Gjellëshanuhu, kështu në surët Ankebut, ajeti 20, në thotë, kulsiru fil ardhi, thua ju, hesni në për tokë. Dhe kur vjen kjo thirrje Allahu Gjellëshanuhu për të hesë në tokë, ka për qëllim hulumtimin, zbulimin, ka për qëllim studimin, kulsiru fil ardi, fandhuru, edhe shikoni. Kejfe bede el khalq, si filloj krijimi. Mirë për pjetë, sënë po mërim neve, sënë po shkojmë. Po këtë nuk pak në tokë, shikoni. Thumë Allahu, ju në shiur, e nesh e tel akhira. Dhe Allahu Gjellëshanu është ajë cili, pa këtë krim të parë që e bani, që e filloj, e ban edhe dytin.
Pra ka për qëllim atë botës tjetër, ditën e gjykimit, ku do të ringjallen. Se shumë njerëz që nuk besojnë në atë botë kanë problem këtë botë. Pse? Gjërat nuk i shohin sikur se si zhvillohen. A hynëm tash në vjesht? Po. U tha gjithçka. Humbi. Por vjen pranvera. Po fillojnë gjonat të ngjallen. Të ngjallen edhe një herë. E Allahu xhallahu për këto na thot neve. Pra, hesni në portu. Hulumtoni, shikoni. Si filloi Allahu xhallahu krijimin. Kështu është edhe i dyti. Nëse vjesh, vdish gjithçka. Shikoni pranvera si po ngjallet. Një shembull që Allahu xhallahu na ka thonë neve, kështu është ringjallja. Nëse gjërat kanë vdekur në vjesht, pranverë ringjallën. Nëse ju vdisni tash në këtë botë, prapë do të ringjallni botën tjetër. A vdishën këto gjëra? U ngjallën prapë po. Kështu Allahu xhallahu bën ringjallin botën tjetër. Dhe tjetra që Allahu xhallahu na bën neve të kërkojmë, të lumtojmë, zbulojmë këtë tokën tonë, është t'i shofim gjërat se si e kryjnë detyrën e vetë. Detyrë cilën Allahu xhallahu u angarkoj atyre. Gjithaj elefant, gjith ajo dev e madhe, një fmi i vogël për një kërpeshi e tërhek. Me pas pak ment, aj hajvan, ku ta shekit krijes që ka ka për aty, pa shka si ban. Po jo. Gjithçka që Allahu xhallahu ka krijuar në këtë botë e kryen detyrën e vet me përpikni. Edhe mos tepërmi që e din se çdo gjë e kryen detyrën e vet janë ulemaja, dietarët. Prandaj Allahu xhallahu i ka lëvduar ta. Inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Allahu ti frikson prej robëve ti ulemaja, dietarët. Ata janë cilët kanë arritë vërteta, kanë arritë a zbulojnë se si gjërat kryjnë detyrat e veta, ashtu si Allahu xhallahu i ka caktuar. Mirë, nëse gjithë shka në botë po e lunë rolin e vetë, po e kryjnë detyrën, tash po këthejmi tek ni. A mund dozë që hana ka një detyrë, e djeli ka një detyrë? E gjitha këto krijesa ka një detyrë në jo? A në mërë mendja, se gjitha këto krynë kanë një rol, e në jo? Këtu është problemi që shumë njerës, ku kanë arritë e kjoj, kanë pa gjëra që për zhvillojnë botë, se cila për krynë detyrën e vetë, po vetës në për zbulojnë, për që di. Andaja kanë po pytjet vetës, kush jam unë? Pse u gjinë në këto? Qëfar detyre kam këtë tokë? Kër nuk e gjetën gjevapin, nuk gjetën përgjigje. Që e ndodhi? Për i dëgjoni vetë vrasjet. Jo nga skamja, si që në mësoj njëve gjithmonë, se fukarallak jë është, ti qëkosh në kanap. Jo, më shfar. Ose përëndimi kam rritë, ka rritë, ku ka rritë? Në këto gjërat kësaj dynjaja, ose kërkushiqë? Me gjithat, nëse i shikojmë statistikat, vetë vrasit jenë matë mëdhaja në përëndim, me gjithë këtë zhvillim që e kanë, se sa vetë vrasit që e në Afrikë. Me gjithë fukarallokin që e kanë. Ku është problemi? Problemi se ata, me atë ateizm të shqyër me dekada, kanë arrit njerë ju në tash veshin, nga jo që i thojnë se ka një detyr, një rol këtë botë, i e kryu për diçka, nga jo që e kanë fut në materializëm, ja kanë byllë sytë që a e të arritë e vërteta. Dhe gjithë shka shka është në këtë botë është money, parja, gra, famë, poste, karika, ku ta dim neve shka? Pra ndaj e ke pa? Ata që e në shumë mas këtaj dynjaja, i kanë yjet e veta. Mas këtaj botë e materialiste? Jënë shurë mas yjeve tyre. Po, filan yli. Shko mas tina. Pse?
Kjo është ateizmi që ja mbolli atyre, të bosh diçka, ti je vetë këtë botë. Absolutisht harrosh detyrën tënde të vërtetësinë e ki këtu. E tash, ku mund ta gjen njerëzimit gjevapin, përgjigjen? Absolutisht askon përveç në fjallin e Allahu Gjellëshanuhu, fjallin e fundit pra Kur'anin. Atër shfarë, nëse djeli është për të nënzirë, për të nënzirë njeve, për zhvilluar jetën këtë tokë tonën. Mirë, edhe për e lunë rolin e vetë, për e krynat detyrë vetë. Andohë që një ditë, një minutë, dytë vëllohët prej asaj shka, Allahu Gjellëshanuhu ja ka caktu, jo. Para një viti kështu ka përëndu, kalin, kështu përëndu njëtë, për njëtë. Nuk ka nëjë diçka, nuk lunë. E ne, që Allah Gjellëshanuhu ka caktuar këtë detyrë, se në ka përmendë në Kur'an, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nuk jeni kriju për asë gjënë, asë jo, asë gjinët, vetëm se të madhërani. إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, vetëm se të madhërani. E tash kur pi them dikujna adhuroj Allahun xhelleshanuhu, se na duhet gati çdo herë, ndoshta më shpjegoj këtë, se adhurim nuk është vetëm fal. Pa duhet ta kuptoj njëherë për gjithmonë muslimani, se jeta e tij është komplet adhurim ndaj Allahut xhelleshanuhu. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Thuj namazi im, kurbani im, jeta ime, vdekja ime, kret është për Allahun xhelleshanuhu. Dhe mos ndalim në sajrë, ti thëmë vetët, Allahu Gjellëshanu ka krijuar neve për të adhuru, dhe me këmë e farë vesh namaz. Jo. Ibadet është edhe puna. Ama cila pun? Është e halalit. Haram është. Dembelia. Prandaj, shikojmë neve se ibadet qenë ka dhe puna. Ibadet është edhe kur dikush bjerë në shtrat me grunë e ti. I kanë thonë ja Resulullah, edhe që aty, sadak, ka i badet, kanë thonë Resulullah s.a.s. Po si kur të shkanë zina, a bënë gjina? Kanë thonë po, atër ko ka i badet, sadak. Pa për nësta kuptojmë i badet i neve vesh në këtan. Falim po falim, që aty në haqë me shku, edhe u kry, përse në tjera? I badet është femna të avend, shamin. I badet është në bashkë shikimin. I badet ru është nga gjua e ndytë. Fjallorin dytë, i badet është, tek ishtë një diçka për i rrugë, a për pengon dikuj. Pejgamberi alayhissalatu wassalam ka thënë, imani është 70 kusur shkallë, 70 disa shkallë. Ma e lartë është, la ilaha illallah, iman është, thush, la ilaha illallah. Ma e vogla imanit është, ma e vogla krejtë, tek ishtë diçka për i rrugës, i badet. Prandaj kjo është ajo detyre jonja cila e kemi neve në këtë botë. Pra mos të mendojmë se këtë këto gjëra cilat për i shofim neve, edhe ato shka nuk i shofin, për kry një detyre, kurse neve, qenë kemi pa detyre, qenë kemi kotë në këtë botë. Jo. Për shka është ma e qudishmja? Se gjitha këto neve shka i shofim, edhe shka nuk i shofim. Allahu Gjellëshanu i ka kryuar për shërbim njëriut. Djeli për të nënzirë, hana për të numruë ditët, mujt, vitet, kafshët si të kemi në përdërim tonin, kini pa gjithend, a ka matë forë se insani këtë ndërnjë kafshë? Kretë në shtruëme për shfarë? Për njerën. Arsyja pse? Që aj mos ketë nesër arsyje para Allah Gjellëshanuhu, me thanën që vallas, Allah s'kena mujtë më të adhuru ty e se problema i dili herë dilke, herë nuk dilke. Ha? Ose e hona herë hupke, herë kërë është një dilke, as ditë si dishim, as kur gjën hiq. Ja, ja, gjdo gjën vendin e vetë, në detyrin e vetë. Edhe gjdo gjën për shërbimin tonë, vetëm e vetëm që, kitë ibadet Allah Gjellëshanuhu, ta e krymë si duhet. Prandaj, ato shka ka bërë ateizmi, atë luftë madhe, në botë, për i shofim edhe rezultatet e saja. Ateizmi është ai cili i prodhoi këto krime cilat i shofim neve në botë. Sepse e shkputi njerin prej krijuesit të tij. Bën çka dush, po nuk zuni policia dhe ligji ti,
këtë kry. Ndryshe nga ajo që kam bjellim ne, edhe si kur policia më zë, edhe ligji më zë, ke frigën Allahu Gjellëshane që të shë. Edhe në fund detit me hi, me bo një gjuna, ta e di se Allahu Gjellëshane aty të të shë. Në terin matë madhë me bo, vetëmin matë madhë me bo, di se ajë të shë. Na e mbjellim këtë, ata e mbjellin atë. Pra ndaj është ndryshimi madhë mes botës se imanit, ata që kanë këtë iman, edhe mes botës se kufrit. Shikoni këto protesta që pëndodhin sa në botën islam ma ndej, po edhe në botën për një morë. Bëni krasimet. Në Egjipt, o bon protesta, keni dëgju për një plashkitje, për një dyqan të thyjmë, për një makinë djegur, për diçka dëmtuar, për një pemë tekne? Jo. Pse? Çështja është imani te besimi. Ju kujtohet pavarësia jonë. U qunë shkijet me kundërshtuën Beograd, shka bonën? Tja, i kundër pavarësisë tonë, a me thyjnë dyqane, hinën, thyjnë dyqane, vjedhë, plashkit një, këni pave të teshat në kratë, që shikë, shikë, nga, shikë, thejtë, dyqan, thekit, dyqan. Kjo është kufri me imanin. Kështu imanin ndërtën, kështu kufri bën. Pra ndaj e cili jeton një badetin e Allah Gjellëshanohu, prej ti mos ki frikë. A i që del, e shevetin jashtë, kontrolit Allah Gjellëshanohu, rruju zdo herë. Sej, po se zuni polici edhe ligji, për tonë s'ka, zët a s'ka zgjë. Pra ndaj gjitha gjak lunë, e ka, pra, e kryin detyrën e vetë, edhe detyra jonë është, ta adhurojmë Allah Gjellëshanohu, por jo ta kuptojmë adhurimin, si thamë neve. Adhurim është e tër jeta jonë. Këtu në xhami edhe tash kur dalim, edhe në punë ku shkojmë, edhe në rrugë ku hecim, në shtëpi kur kthehemi, me grua, me fëmijë, ibadet, çdo hap që e bëjmë neve. Dhe kur mos mendojmë një herë u lirum edhe pi ibadeteve, jo. Tash kur dalim piktushit, mi dhon selam dikujna, e bonin një sadak. Një selam, pse fitove? Një me këshillu në rrugë. E bonin një sevap. Sytë po i mbyllë, se se vapi tjetër. E sa gjëra tjera cilat neve kemi në jetën tonë, pra ndaj lusim Allahun Gjellëshanu të na bëjë për atyre të cilat i ndëgjojmë fjalët dhe i ndjekim ato më të bukurat. Pra ndaj mos harojmë pse jemi në këtë botë, mos harojmë se detyra, obligimi jonë ndaj Allahun Gjellëshanu është ky, ta adhurojmë ata. Pra ndaj ta e kryjmë këto me fatëshe bardhësi, mirë që ku dalim para Allahu Gjellëshanu, dalim ajet jeti knaqëm dajnish, wa kulu kauli hadha, wa staghfirullaha li wa lakum, fa staghfiru innahu ghafurur rahim.